Ne përjetojmë në ditënatën tonë gjatë 24 orëve momente dhe situata që janë fatale faktikisht për një besimtar që mund të ndodhin në jetën e tij. Prandaj dhe njeriu duhet të jetë i kujdesshëm. Njeriu duhet të jetë i kujdesshëm për faktin se nuk dihet se si të gjen dhe ku të gjen meleku i vdekjes. Prandaj ji i vëmendshëm. Ji i vëmendshëm. Njeriu, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të dalë përpara Zotit në gjendjen që ka ndruar jetë. Subhanallah. Këtë futën mend e mos harro kur. Prandaj i gjithmonë me abdes. Prandaj njeti jot jetë gjithmonë me fal namaz. Prandaj goja jote të jetë në përmendjet Zotit. Prandaj istighfari mos ndahet prej teje. Që sido që ti jetë, çfarëdo që të ndodhi, ti jesh mirë me Allahun Zotin e gjithësisë. A kjo nuk mund ndodhi rastësisht, po kjo ka nevojë për edukim. Men asha ala shay'in mata alay. Kush jeton me diçka, në atë ka për të vdekë. Ua men mate ala shejin bojnë tha alej. E kush vdes në një gjë, ashtu do të rinjallet para Zotit. Këtë duhet më ndojmë. Këtë duhet më ndojmë. Dhe nuk ka të rënditi më të madhe dhe tërmet më të rënd, se sa njëri ju të haroj këtë faktë.